Përmbytjet që prekën qytetin e Vlorës përpos dëmeve materiale të shkaktuara kanë sjellë edhe pasoja të tjera. Shqetësimi i qytetarëve vlonjat tashmë janë mushkonjat. Banorët e lagjes 24 maj në qytetin e Vlorës theksojnë se duhet të merren masa për të dezinsektuar qytetin, pasi vatrat e infeksioneve mund të përhapen dhe banorët janë të rrezikuar nga sëmundjet infektive. Shumë problem, shumë problem. Por ka shumë mushkonja, ka edhe mushkonja të mëdha, domethënë me të mëdha. Ka shumë. Nuk kanë bërë asnjëherë me ilaç këtu. Asnjëherë. Ose ujrat e kanaleve të zeza, çfarë? Se s'kishte kaq shumë as behari s'kishte. Tani është shumë. Mushkonja ti shikoj si më kanë bërë mua tash ia. Shiko. Tera ty, tu jerem, nuk miret vesh vetëm për mushkonja. Po edhe madhe kështu jo. Vjen pastrimi, merë një karotë atje dhe kërsniket. Jetojnë pranë kanali, janë 11 fëmijë këtu në këtë 3-4 shtëpi. Njëri është mbetur këtu. Rastet me infektime nga apickimet e mushkonjave nuk janë regjistruar në Spitalin Rajonal të Vlorës, por në qendrat shëndetësore janë me 10 raste, kryesisht fëmijë që kanë marrë trajtim.